duhet të vinë. Pra, nga teknologjia duhet të vinë. Nuk mund të jemi të hapur për çdo lloj teknologjie për mbrojtjen edhe për sigurinë kibernetike, pra do të jemi të kufizuar në një listë të vendeve nga ne do të marrim teknologjinë për këtë gjë. Me Bankën e Shqipërisë sot, natyrisht verifikuam faktin që ka sulme të përditshme kibernetike përkundrejt Bankës Qendrore të Shqipërisë, po edhe bankave që janë pjesë e sistemit financiar në Republikën e Shqipërisë. Lajmi mirë edhe këtu është që banka është në krye të koordinimit bashkë me Agjencinë e Sigurisë Kibernetike, pra në krye të koordinimit të gjithë operacioneve dhe të mbikëqyrjes të gjithë operacioneve të mbrojtjes kibernetike në sistemin financiar shqiptar. Është shumë e rëndësishme për ne kjo gjë që Banka Qendrore e Shqipërisë të koordinojë dhe të mbikëqyrë standardet minimale bazë të mbrojtjes kibernetike edhe në sistemin ton bankar. Ashtu siç me Bankën e Shqipërisë, do të vazhdojmë zhvillojmë edhe më tutje, jo vetëm sot, po do të vazhdojmë ta zhvillojmë një mbikëqyrje efikase të pronarëve përfitues që operojnë në sistemin bankar shqiptar dhe më gjërë, në sistemin jo bankar shqiptar, pra në jo bankat, me qëllim që të jemi të mbrojtur dhe të mbajmë sistemet tona të painfektuara nga kapitalet që vijnë nga vende jo mike. Sa i takon pastaj çështjes së dezinformimit, dua t'ju them që veçanërisht në sektorin bankar është vërejtur, është prezent me fushatat caktuara dezinformimi, nuk ndryshon ndonjë gjë e madhe nga vendet që ky fenomen po ndodh dhe që janë procese zgjedhore, e ku element kyç si inflacioni, monedhat, mbi çmimi apo nën çmimi një monedhe caktuar, siguria, domosdoshmë siguria e sistemit financiar atje me një element kyç. Dhe me Bankën e Shqipërisë vërejtëm këtë gjë dhe unë do të kërkoja kujdes maksimal të çdo operatorit medias. Janë sisteme që nuk mbajnë gabime që mund të vinë nga dëshira për klikime apo edhe nga keqdashja, veçanërisht në sistemin bankar. Kështu që Banka e Shqipërisë po zhvillon dimensionin e vetë të transparencës, është e hapur për çdo gjë që ka të bëjë me funksionimin e saj dhe të gjithë sistemit bankar në Shqipëri dhe unë do të bëja një lutje edhe një kërkesë që për çdo lajm të kësaj natyre konsultohuni me Bankën Qendrore të Shqipërisë, sepse është e gatshme që të informoj në kohë reale pikërisht për këtë gjë. Dhe e theksoj këtë gjë sepse kemi sulme në sistemin bankar, sulme të mëdha dhe të forta. Dhe në krahun tjetër, ajo që verifikuam edhe me bankën, edhe me autoritetin kombëtar të sigurisë kibernetike, është që metodologjia është e tillë. Ndodh sulmi kibernetik dhe pas sulmi kibernetik vijon me një fushat të pastër dezinformimi. Dhe natyrisht, të dyja bashkë dëmtojnë jashtëmase shumë. Kështu që duhet ta kemi vëmendjen në këtë aspekt. Ajo që doja t'ju thoja është që më vjen mirë që Banka e Shqipërisë dhe autoritetin mbikëqyrjes financiare kanë asistencën e departamentit amerikan të thesarit sa i takon zhvillimit të gjitha proceseve edhe ligjore edhe strukturore edhe standardeve për sigurinë kibernetike, pra janë nën këtë asistencë tani, e cila po i ndihmon jashtëmase të dyja institucionet tona që të ndërtojnë standardin e domosdoshëm të sigurisë kibernetike. Ashtu siç duhet të ndaj me ju për 2 ditë me radhë, edhe pardje, edhe dje, me Bashkimin Evropian, me TAEX, programin e Bashkimit Evropian, kemi zhvilluar një workshop me të gjitha institucionet publike dhe dy shoqata të medias, sa i takon çështjeve të dezinformimit dhe të ndërhyrjeve të huaja kibernetike. Duhet ta falenderoj ambasadorin Gonzato personalisht, edhe për investimin në plan personal, po edhe në plan institucional, është i pari institucion që na ofron, edhe si komision, po edhe për aktorët që janë rreth këtij komisioni, që janë aktorë publik kryesisht, një ndihmë konkrete sa i takon çështjeve të dezinformimit dhe edhe të njohurive tona në radhë të parë, po edhe të njohurive të institucioneve publike lidhur me këtë gjë.
Zëmbërëshë, kam një pyetje. Sa i takon pjesës së shoqërisë civile? Ju thatë që ato kanë qenë pjesë e trajnimit, por pra dy CNN, përfaqësues të këtyre dy shoqatave kanë deklaruar se janë vënuar konsultimet me to nga ana e këtij komisioni. Jo, pra, është thënë që do të bëhet një konsultim, por ende nuk janë mbledhur. Shiko, që të jemi të qartë në këtë aspekt, se nuk kemi asgjë për të fshehur. Komisioni harxhoi 2 muaj për të pritur opozitën. Pra, vullneti im dhe i antarëve të tjerë të komisionit të posaçëm, të parlamentit, ishte i tillë që ne ta fillonim punën bashkë me opozitën. 2 muaj që ndruam bosh. Dhe në këto 2 muaj nuk u bë asnjë mbledhje komisioni, pikërisht për të pasur dhe opozitën atje. Fill pasi pam që nuk kishte asnjë lloj intencioni, asnjë lloj dëshire për të qenë pjesë e këtij komisioni, natyrisht që filluam punën. Filluam punën me konstituimin e komisionit dhe natyrisht pastaj edhe me ndërtimin e asaj që është infrastrukturë rreth komisionit, një njësi mbështetëse të kuvendit pranë komisionit dhe natyrisht institucione publike që adresojnë këto çështje, që janë në shtyllat e punës së këtij komisioni dhe me cilët po merremi. Natyrisht kemi pasur një fushat intensive edhe gjatë gushtit edhe shtatorit komunikimit me të gjitha institucionet publike për të marrë në mënyrë më të qartë mundshme të dhëna prej tyre sa i takon çështjeve objekt i punës së këtij komisioni. Ndërhyrjet në procese zgjedhore, ndërhyrjet në ekonomi, sigurinë kombëtare, pra institucionet e sigurisë kombëtare, dhe në fund fare edhe median. Si pas kalendarit të punës së komisionit që është publik, nuk është i fshet, është publik, jo vetëm për ne, jo vetëm për juve, po edhe për cilin doj që është ankuar, në radhë ishin seancat dëgjimore. Dhe po zhvillojmë seancat dëgjimore me institucionet publike që janë problem, po edhe që verifikojmë gjendjen e tyre në raport me këto problematika. Dhe natyrisht kemi marrë një vendim në komision ku të dyja shoqatat, po edhe përfaqësues të tjerë të medjave, se ka dhe shoqata të tjera të medjave, janë atashuar pranë komisionit si ekspertë të jashtëm. Fill pasi të mbarojmë seancat dëgjimore me institucionet publike, natyrisht që do të mbledhim ekspertët edhe të institucionet publike, po edhe ekspertët jashtëm pranë komisionit me qëllim që të përcaktojmë shtyllat kryesore të kësaj analize që po bëjmë dhe çfarë do të shkojmë më tutje. Pra nuk ka asnjë shmangje, asnjë vones, po ka një përpjekje që unë e shikoj që zhvillojnë tryeza kudo lart e poshtë për të njëjtat probleme, domethënë kur mund vinë t'i bëjnë atje sipas kalendarit të punës së këtij komisioni. Zotë Braçe, nga këto dëgjesa që keni zhvilluar deri tani dhe nga informacionet që ka mbledhur komisioni, a keni mundur të zbuloni të dhënat të cilat sugjerojnë se aktor të tretë kanë ndikuar financiarisht si në jetën politike të vendit, në media apo dhe më tej? Shikoni, ka informacione që janë të klasifikuara, që institucionet i kanë darë vetëm me komisionin, për shkak të zotrimit certifikatave të sigurisë që ne kemi. Dhe që unë nuk kam as autoritetin, as autorizim, që t'i ndaj me të tretë. Po ka informacione të holësishme që kanë ardhur me shkrim në dokumentat klasifikuara që janë pranë kuvendit dhe që ne i kemi me dije. Pikërisht për shkak të këtyre informacioneve, apo mbi bazë të këtyre informacioneve, ne po zhvillojmë dëgjesat. Ashtu siç ka informacione të tjera që janë publike, që rezultojnë nga kërkimet që vetë antarët e komisionit apo të njësisë mbështetëse pranë kuvendit kanë ndërmarrë, ënë që nuk raportojnë me të dhënat që institucionet publike kanë ofruar, veçanërisht në sektor kyç të ekonomisë kombëtare të vendit. Ka të dhëna që normalisht ne duam të zhvillojmë akoma dhe më tutje, me qëllim që i gjithë të ndërtojmë një ekosistem që është i pastër, qoftë në ekonomi, qoftë në media, qoftë sa i takon çështjeve zgjedhore. Edhe natyrisht institucioneve të sigurisë kombëtare. Ju kërkoj shumë dies, po nuk mund t'ju them më shumë se sa kaq. Kaq mund të ndajmë. Nga të gjitha që keni zhvilluar deri më tani me institucionet, cilat të veçoni ajo e dhënë që është, themi, më alarmante apo që ju ka gjetur më pa përgatitur? Shiko, ajo që më ka gjetur pa përgatitur fare ka të bëjë me faktin që në korpusin e gjërë dhe të madh ligjor që ka Republika e Shqipërisë,
për fat të keq nuk gjen një nen të vetëm që të adresoj problematikën e dezinformimit. Pra, informacionit të manipuluar që ka një synim të saktuar dhe që kthehet në dezinformim të qartë në funksion të qëllimeve politike, në funksion të qëllimeve ekonomike, do e mos, dhe natyrisht të qëllimeve të tjera. Kjo është gjëja që jo vetëm ka shqetësuar, po edhe më ka bezdisur. Elementi i dytë që është pokaj që rëndësishëm ka të bëjmë me faktin që të gjitha zhvillimet teknologjike që kanë ndodhur, edhe në fushën e medias, nuk i kanë ndërgjegjësuar akoma institucione si që është AMA, fjala bie, që të referoj pranë këtij komisioni që natyra e medias ka ndryshuar dhe që ligji bazë për median tradicionale nuk e mbulon dhe nuk e rregullon gamën e gjerë të medjave apo zhvillimit të aktivitetit mediatik të informimit dhe të lirisht të shprejes në informim brenda teritorit të Republikës Shqipërisë. Dhe treta që është akoma më e rëndësishme është që një pjesë e konsiderueshme e institucioneve bëjnë pas nga ky problem, apo nga kjo problematikë. Shpreha që kam dëgjuar më shumë në gjitha këto seanca dëgjimore është që se ka mund. Po kusht e ka? Nuk e ka mund, nuk e ka mund, nuk e ka mund. Dhe kjo ka krijuar një hapësirë të jashtëzakonshme për gjithë ata që kanë qëllime keqdashëm ndaj ekonomisti i vendit, proceseve demokratike, sigurisë dhe natyrisht informimit. Shikoni, se nga një herë merret informimi si një mirëqen apo si një gjë që është atje edhe kaq. Jo, informimi ka të bëjë drejt për drejt me mirëqenien e njerëzve. Mirëqenien e njerëzve. Nuk janë para, po pri informimit natyrisht që impaktohet edhe sistemi financiar, edhe sistemi ekonomik i vend, edhe sistemi sigurisë kombëtare, edhe sistemi jetike siç janë ato. Kemi dëgjuar këtu kryetarin e Komisionit për Dezinformimin Erion Braçë përpara gazetarëve, i cili shprehu shqetësimin për sulmet kibernetike dhe bëri thirrje që të rritet siguria, sidomos në sistemet bankare, ndërsa në këto